Të dashur shqiptar, miqtë e mi, kudo që jeni në botë. Në vitet 2000 blej një fjalor të veçantë, fjalorin e Vladimir Orelit, që ishte një gjuhëtar rus, por me origjinë hebreje. Kam harxuar shumë para për ta bler këtë libër sepse në atë kohë kur e bleva unë, nuk ishte e mundur ta blej këtë libër në Shqipëri. Nuk ekzistonte akoma mundësia e pagimit online. Kështu që miqtë e mi e blen këtë libër dhe ma dërguan mua, dhe ashtu arrita që të lexoj origjinën e fjalëve në gjuhën shqipe, ndryshe nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë që I kishte prezantuar deri atëherë në atë kohë. Dhe më bën përshtypje shumë të madhe një fjalë në gjuhën shqipe. Bëhet fjalë për fjalën ngjyej. Dhe Vladimir Orel thotë që ngjyej, njgjeva vjen nga gjuha latine unguere, që do thotë ngjyej. Këtë zbulim e ka bërë Gustav Mahleri gati 2 shekuj më parë, dhe Akademia e Shkencave të Shqipërisë nuk e kupton dot këtë gjë sepse asnjëri nga akademikët tanë nuk din latinisht. Kur lexova një gjë kaq të lemeritshme, kam qarë 3 ditë dhe 3 net me radhë nga dëshpërimi I madh që të gjitha njohuritë e mia që kisha marrë deri atëherë për gjuhën shqipe ishin të gabuara. Mirë po pastaj gjej në internet fjalorin e gjuhëve indo-europeane, e përkthej atë nga gjermanishtja në anglisht dhe e botoj në vitin 2004. Dhe çfarë zbulova unë nga ky fjalor I madh, jashtëzakonshëm? Në këtë fjalor shpjegohet se ndryshimet fonetike të gjuhës shqipe dhe të gjuhës sanskrite janë identike. Kjo mua më ka lënë pa mend. Si ka mundësi që zhvillimet fonetike të gjuhës shqipe dhe të gjuhës sanskrite të jenë identike? Kjo fjalë gjoj arridh nga latinishtja. Pastaj fillova të interesohem për lidhjen midis shqipes dhe ilirishtes dhe vura re që të gjitha toponimet ilire në Shqipëri janë fakt të krijuara nga një gjuhë romane, e ngjashme me latinishten, por jo kopje e saj, dhe kjo gjuhë romane është folur në Rumaninë e sotme përpara pushtimit romak. Rasti më spektakolar është emri I prizrenit që ishte Theranda ose më sakt Thermi Daua, e cila ishte një fjalë gjysmë greqisht, thermi që do thotë ujëra të ngrohta dhe daua ndërtesë. Pra këto ishin banja publike që përdoreshin nga ilirët aristokrat për të kaluar kohën e lirë, për të larë, për të çlodhur. Pra qytetërimi I lashtë, romak dhe ai grek dhe ai ilir dallohet nga qytetërimet e tjera, ose më fakt mungesa e qytetërimit, për faktin se në Iliri ekzistonin banja termale, ku laheshin njerëzit. Ndërkohë që deri në mesjetën e vonë, në fiset gjermanike, njerëzit nuk laheshin me muaj të tërë. As në fiset slave, njerëzit nuk laheshin çdo ditë. Pra të gjithë indo-europeanët ishin në fakt pisanjos, ndërsa ilirët ishin njerëzit më të pastër në botë. E kuptoni apo jo? Pra ilirët ashtu si grekët, edhe romakët kishin një fiksim në kokë për trupin e tyre, për të kujdesur për trupin dhe për racën e tyre. E kuptoni apo jo? Pra si ka mundësi që toponimet në Iliri kishin origjinë nga një gjuhë romane, kur akoma Iliria nuk ishte pushtuar nga romakët? Pastaj kam lexuar që mbretëreshte Uta bisedonte në latinisht me ambasadorët romak pa përkthyes. Po si ishte mundur një gjë të tillë? Ajo nuk bisedonte në greqisht me ambasadorët grek, nga Dyrahu për shembull, ose nga Ulona. Ajo bisedonte vetëm në latinisht, ndërkohë që greqishtja ishte atëherë gjuha kryesore e vendeve të Mesdheut dhe jo latinishtja. Pra toponimet me origjinë të një gjuhe substrat romane në Iliri më shtym të mendoj më thellë se diçka ka ndodhur këtu. Pastaj vetë emri I vlleheve është në fakt emri I lashtë I Vilusës. Vilusa ose Ilioni në greqisht ishte Troja. Pra vllehet mbajnë emrin trojan, e kuptoni apo jo? Vetë gjuha vllehe ka kuptimin vilusian ose trojan. Gjëja më e bukur në botë është se Troja dhe Vilusa ishin 2 qytete të ndryshme. Në Trojë ishte perëndia kryesore Tarhund ose Zeusi I bubullimës, Zeusi I qiellit që të godet, nga folja Tarhu godas në gjuhën hitite. Pra Zeusi quheshte Tarhund, ndërsa Vilusa ishte emri I dragojit, I mundur nga Zeusi. Dhe Vilusa
ishte perëndia e një qyteti tjetër. Është një lloj si të krahasosh Lisusin me Dyrachium në Iliri, dy qytete të ndryshme. Pra, vllehet mbajnë akoma emrin e qytetit të Vilusës dhe Dardanët mbajnë emrin e Dardanis ose në më saktë emrin e perëndisë Tarhunt. Pra, emri Dardani nuk vjen nga fjala dardh, siç kujtojnë shqiptarët, por është emri i një perëndie hitite. Pra, fjala dardh dhe troj nuk kanë asgjë të përbashkët me njëra tjetrën, janë fjalë me burime komplet ndryshme. Fjala Dardani ka kuptimin perëndi në gjuhën trojane, po ashtu dhe Vilusa ka kuptimin perëndi ose perëndia e dragojit në gjuhën hitite. Pra, vllehet mbajnë emrin e Vilusës edhe njëherë Dardanët mbajnë emrin e Trojës, Dardanis, nazin e vogël. Pra, midis Rumanis dhe Iliris është folur një gjuhë trojane ose vilusiane, e kuptoni apo jo? Dhe të gjitha emrat e toponimeve janë me origjinë të një gjuhe shumë të ngjashme me latinishten. Tani, këto duken si gjëra të palidhura, por edhe një herë, Holger Pedersen ka theksuar që nuk janë të rëndësishme fjalët në një gjuhë, por mënyra se si janë zhvilluar ato. Pra, ndryshimet fonetike që kanë ndodhur në shqip dhe në gjuhën sanskrite janë gjetur dhe në arumanisht ose në gjuhën vllehe. Bëhet fjalë për një ndryshim fonetik të një grupi bashkëtingëlloresh, ng, e cila ka dhënë ngjy në gjuhën sanskrite, në gjuhën shqipe dhe nxh në gjuhën arumune. E pabesueshme. Pra, në vështrim të parë fjala ngjyej, lyej me vaj, duket si huazim nga latinishtja dhe ka mundësi që të jetë një duplikat. Një fjalë e hyrë më vonë në shqip, por kjo fjalë ka ekzistuar më parë në ilirisht. Sot ju do mbeteni pa mend kur do t'ju them unë që në gjuhën sanskrite dhe në gjuhën shqipe janë të njëjtat zhvillime fonetike dhe lidhen me fjalën ngjyej të gjuhës shqipe. Pra, fjala ngjyej e gjuhës shqipe vjen nga një rënjë ong ose më saktë hong. Kjo rënjë kishte një bashkëtingëllore të laringut që është zhdukur sot e tipit H3. Tani në gjuhën sanskrite ishte një variant tjetër i kësaj bashkëtingëllores së laringut dhe ishte e tipit H1 ose A. Kjo është gjë shumë interesante. Pra, në gjuhën latine kjo bashkëtingëllore e laringut ishte e tipit H3 dhe në gjuhën sanskrite ishte e tipit H1 A. Tani, kuptimi në gjuhën sanskrite, në gjuhën shqipe dhe në gjuhën latine e fjalës ngjyej është identike dhe nga ana fonetike, gjuha shqipe dhe gjuha arumune janë identike me gjuhën sanskrite. Ja ta shikojmë. Pra, në indishtën e vjetër kemi angjë ose ankati, angjati, që të thot me ly, me ngjyros, me vajos. Pra, ngjë në shqip dhe në gjuhën sanskrite janë identike. Pastaj kemi në gjuhën sanskrite angjas ose angjas, që të thot shugurim, ngjyrje me vaj të shenjtë, blatim. Kemi gjithashtu angji, që do thot duke vajosur, duke ngjyrosur, duke ngjyer. Po ashtu kishte edhe kuptimin pomad ose bizhuteri tek gratë e arianëve në Indi. Pastaj kemi agjyam, vaj për blatimin e sakrificës, në gjuhën sanskrite. Ndërkohë pra që në gjuhën sanskrite doli zhvillimi fonetik H1 që dha A, ndërsa në gjuhën latine kemi H3 që dha O dhe U. Kjo vërtetohet me një gjuhë tjetër, gjuhën armene, ku është ruajtur trajta e vjetër AU. Pra në armenisht kemi aukanem, që do thoshte vajos ngjyej. Në latinisht kemi unguo, unctus, që do thot ngjyej, shuguros. Tani në gjuhën e Umbrias në Itali ka zhvillime fonetike identike me gjuhët kelte. Po si ka mundësi një gjë e tillë? Po sepse alba longa është ngritur nga keltët i lirë. Pra Roma quheshte alba longa në fillim dhe jo Rom. Dhe në gjuhën e Umbrias kemi umtu, që do thot shuguroj, vajos me vaj të shenjtë. Pra në G ka dhënë M në gjuhën e Umbrias. E njëjta gjë ka ndodhur edhe në gjuhët kelte. Pra në gjuhët kelte kemi imb ose imbe në gjinore të fjalës gjalp në gjuhën irlandeze të vjetër.
pra më si në gjuhën e Umbrias. Në gjuhën e vjetër të Kornias kemi amen, që do të thotë gjithashtu gjalp. Në gjuhën bretone kemi aman, amen, që do të thotë gjalp, pra ngja u bë më si në gjuhën e Umbrias. Në gjuhën e Kymbrias kemi ymen, pra prap do të thotë gjalp, një lloj si në gjuhën e Umbrias. Ndërkohë që në shqip dhe në gjuhën Sanskrite kemi angjam, gjalp, një lloj, ngjyej, vajos, pra kemi zhvillimin ngjë në shqip dhe në gjuhën Sanskrite. Tani në gjuhësi është vërejtur një fenomen i tillë tek gjuhët romane. Në vendet ku është folur gjuha romane, që u krijuan gjuhët romane, ka shumë mundësi që ka qenë një substrat i mëparshëm atje. Kjo shpjegon dhe faktin që gjuha latine u përhap kaq shpejt në këto vende ku ishte folur keltishtja dhe një variant i gjuhës romane në këto vende. Dhe në ilirisht folur pikërisht një gjuhë ngjashme me gjuhën latine. Pra duket në vështrim të parë që fjala shqipe është huazim nga latinishtja i pastër. Nuk është e vërtet. Ja tua them unë se pse. Pra, në arumanisht kemi ungu, aungu dhe ungjiri, një lloj si shqipja me ngjy për të ngjyer. Pra ngjë është në gjuhën arumone dhe ngjë është në gjuhën shqipe. Po ashtu në gjuhën sanskrite është ngjë, i njëjti zhvillim fonetik. Pra është e vërtet që kjo fjalë ka ardhur nga latinishtja, por është përplasur me një fjalë tjetër vendase, vllehe, trojane, vilusiane, e kuptoni apo jo? Sepse është e pamundur që i njëjti zhvillim fonetik të ndodhur 1700 vjet para erës sonë në gjuhën sanskrite dhe në gjuhën ilire dhe pastaj gati 20 shekuj më vonë të ndodhi njëjti ndryshim fonetik. Si ka mundësi? Pra, kjo nuk është fjalë e pastër nga gjuha latine. Pra dhe njëherë, fjala ngjyej është me origjinë nga gjuha latine, por ajo është ndikuar nga një fjalë tjetër ekzistuese në gjuhën shqipe. Tani teorikisht, ilirët nuk kishin fjalë për ngjyer, pse duhet ta merrin ata nga gjuha latine? Ose në qoftë se ky është huazim nga gjuha latine, atëherë duhet kishte një fjalë tjetër paralele. Këtë e vëmre me huazimet që kanë ardhur nga turqishtja ose nga gjuha slave. Është huazim nga gjuha slave ose nga gjuha turke, por kemi një fjalë paralele të shqipes, ekzistuese. Për nga koha e pushtimit, pushtimi turk ka zgjatur 5 shekuj, shumë më tepër se sa pushtimi latin në Iliri. Po ashtu, në kohën e pushtimit të Turqisë është përdorur alfabeti i gjuhës osmane, pra gjuha e shkruar. Ndërkohë që ilirët ishin analfabet, 99% e tyre ishin fare analfabet, nuk dinin të lexonin. Pra si ka mundësi që gjuha latine pas ka ndikuar te analfabetët ilir në një kohë shumë të shkurtër, sesa gjuha turke, një gjuhë e shkruar, tek inteligjenca shqiptare gjatë mesjetës, gjatë 5 shekujve të pushtimit turk. Pra ka diçka që nuk shkon këtu. Edhe koha e pushtimit turk është gati 2 herë më e madhe sesa koha e pushtimit të Romës të Ilirisë, edhe fakti që nuk ishte asnjë lloj arsimi nga pushtuesit romak, nuk është asnjë lloj shkolle, nuk ekzistonte nga të hynin këto fjalë në gjuhën ilire, dhe e treta, nuk ka fjalë paralele në shqip dhe në latinisht. Pra po t'ishte huazim nga latinishtja ne do të kishim një fjalë në ilirisht. Ose në greqisht. Pra nuk ekziston asnjë lloj fjalë paralele, kemi fjalën ngjyej, e cila është krijuar me të njëjtin zhvillim fonetik si në gjuhën sanskrite. Tani sot unë nuk do të shpjegoj se si është shpjeguar kjo fjalë nga Kolec Topalli dhe Qerem Çabej, sepse ata nuk e kanë iden as të latinishtes, as të gjuhës sanskrite dhe nuk e kanë lexuar fare fjalorin etimologjik të gjuhëve indo-europeane, që është botuar gati një shekull më parë. Të vetmit studios me cilën unë mund të polemizoj janë shkencëtar të mëdhej si Vladimir Orel, Gustav Mahler, Miklosic. Këta ishin njohës të mirë të latinishtes dhe e dinin latinishtën si gjuhën e nënës, e kuptoni apo jo?
Pra unë mund të diskutoj vetëm me këta dietar të shquar dhe jo me Kolet Stopallin, që është vënë në krye të akademisë thjesht për arsye politike, ose Qerem Çabej, i cili ka mbaruar diplomë për ndikimin e gjuhës italiane mbi gjuhën shqipe. E kuptoni apo jo, dhe ai nuk di latinisht. Po si mund diskutoj unë me Qerem Çabejn dhe Kolet Stopallin? Nuk dua fare të merr me ta që sot e tutje. Nuk do lexoj ato përrallat e tyre, sepse s'kan kuptim. Pra dhe një herë, fjala me ngjy për të ngjyer, duket sikur është huazim nga gjuha latine, mund të jetë huazim nga gjuha latine, por kjo fjalë ka një fjalë tjetër duplikat në ilirisht për të ngjyer, sepse e njëjti zhvillim fonetik ka ndodhur në ilirisht, në gjuhën vllehe dhe në gjuhën sanskrite. Është e vërtetuar kjo. Tani Holger Pedersen ka theksuar se nuk është e rëndësishme vetë fjala, por mënyra se si është zhvilluar ajo nga ana fonetike. Pra unë po e prevoj që në gjuhën shqipe dhe në gjuhën sanskrite ka ndodhur të njëjtat zhvillime fonetike. Pra, është e vërtetë që gjuha shqipe mund ta ketë huazuar këtë fjalë nga latinishtja. Kjo mua nuk më mërzit. Mua më intereson një gjë. Gjuha shqipe, gjuha sanskrite krijojnë fjalë në të njëjtën mënyrë nga ana fonetike. Ju falemnderit shumë të dashur shqiptar kudo që jeni në botë, ju i lirë të lashtë, i lirë pasardhës të një race të shquar. Mirupafshim.